Shkojmë drejt për drejt me kryetarin e Partisë Demokratike Enke Lejda Libeaj, ndodhet në këtë festë të Pashkës në kishën regjionale e Krishtlindjes. Sidomos në kohërat vështira sakrificash, besoj që ka nevojë ky popull për të pasur ditë të mira dhe të mbara, ndaj përfitoj sot edhe nga festa e besimtarëve ortodoksë, uroj gjithë shqiptarëve gëzuar Pashkët, paqen vetëse të mira, për veten e tyre, familjet e tyre dhe gjithë kombin shqiptar. Pashkë të gëzuar ju uroj dhe unë, të gjithë besimtarëve ortodoksë të Tiranës dhe të gjithë Shqipërisë, madje edhe mijë tanë që kemi jashtë Shqipërisë. Besoj që ditë më të mira do të vinë për gjithë shqiptarët, rëndësi ka që të gjendet gjua e kompromisit, e bashkëpunimit, e përfshirjes, e gjithë përfshirjes, e pranimit të tjetrit të ndryshmit, dhe Shqipëria të dalë nga këto situatat konfliktuale të politikës. Faleminderit. Ishte kryetari i Partisë Demokratike Enke Lejda Libeaj, i shoqëruar gjithashtu edhe nga kandidati i kësaj forse politike për Bashkinë e Tiranës, Roland Beko, cilët kanë uruar të gjithë besimtarët ortodoksë në këtë ditë fest.